është ndar nga jeta Shoku Perikli, drejtori famshëm i pallatit 176, ai që përplaste dorën mbi ball sepse nuk donte të bënte krushqim me Jovan Bregun. Eç mazure bishtin me rroto Jovan Bregun. Jo, mos ne. Po ç'do bëj atyre unë? Atyre të rinjve që duhen? Duhen. Pa po tjetë për ty? Krushqim e ty? Më falë, Marjeta. Ska gjë. Krushqim e ty? Shoku Perikli ose ndryshe aktori Anastas Kristofori ka luajtur në shumë role, 11 role në kinematografi dhe 11 në teatr. Por ai Shokut Perikli është bërë ndoshta më përfaqësuesi, më popullori, më i dashuri për shqiptarët, sepse e tillë ka qenë edhe komedia e stërpar Pallati 176, por imazhi i tij shfaqet shumë herët që në filmat Bardhëzi. Deri sa mbriti 78 vitet e tij të jetës, vlonjati me origjinë nga Vunoi, pas mbarimit të studimeve në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1970, një vit më pas do të emëroi në trupën profesioniste të teatrit popullor, sot Teatri Kombëtar, duke marrë role të shumta si Zotin Dëlfi në dramën Arturo Ui të Bertolt Brechtit, rolin e sekretarit të prefektit në dramën Prefektit të Besim Levonjës, rolin e apostolit në dramën Komuniste të Rushdi Pulas e të tjerë. Por do të hidhej edhe në kinematografi, ku personazhi i parë ka qenë Stavri, ekonomati strehës vërfnore në filmin Lulkuqet mbi mure, mëtej role si Antonio, kuestori i Tiranës në filmin Vendimi në vitin 1984, rolin e Mavrojanis në filmin Misioni për të idetit në vitin 1988, por role të tjera edhe në filmat Po vjen ai, Dora e ngrohtë, Besa e kuqe, Kush vdes në këmbë, Ditët që solën pranverë, Stola në park, Tela për violinë të tjerë. Për meritat e tij artistike, Anastas Kristofori është vlerësuar me titullin e lartë Artisti Merituar. E në këtë ditë të dhimbshme për familjen, miqtë dhe admiruesit e tij, edhe Teatri Kombëtar ka shprehur ngushëllimet për një prej aktorëve të tij të mirënjohur dhe të paharruar.